Në moshën 80 vjeçare është ndër nga jeta veterani i arsimit dhe i sportit Feriza Jac Sheqer Shllaku. Ai ka ndruar jetë pas një sëmundje të rëndë. Injieri Shllaku i ka takuar gjeneratës së parë të hendbollit Feriza Jac dhe kosovar, ku është quar si portier. Ai gjatë karrierës së tij ka pasur fatin të jetë edhe reprezentues i Kosovës, ku në vitet e 60-ta Kosova i pa zhvilluar disa ndeshje miqësore me disa shtete arabe e në veçanti me Egjiptin. Pas karrierës si hendbollist ka qenë edhe trajner i hendbollit e më pas edhe antar i kryesisë së klubit të hendbollit Kastrioti nga Ferizaj. Kryetari i klubit të hendbollit Kastrioti Lulzim Abazi tha se si klub e kanë marrë si goditje të rënë ndarjen nga jeta të Sheqer Shllakut, ku për vite të tëra ishte pjesë e klubit. Po, e vërtet është, sot në mëngjes morëm lajmin, një lajm të hidhur, as pak të mirë, që është ndarë nga jeta zoti Sheqer Shllaku. Hendbolli ka humbi një njeri të madh. Sheqeri ishte pjesë e klubit mbi 60 vite, edhe tash në kohën e fundit, kur nuk ishte mirë me shëndet, ka qenë pjesë e klubit, në vazhdimësi është interesu për klubin. Sheqeri ka qenë hembolist, si që dijet, mbi 50 vite aktiv, thuja gati në njëherë si lojtar aktiv, pastaj në kryesit të ndryshme, trajner, ka qenë një pedagog i mirë, ka qenë një artist i mirë, kështu që është një humbje e madhe për Ferizajin, për klubin e hendbollit, sidomos për neve, sepse gjithmonë unë e kam qenë shumë i lidhur me zotin Sheqer Shllaku. Kemi këmbyt gjithmonë informacione në lidhje me sportin, gjithmonë, asnjëherë për ndonjë gjë tjetër, vetëm për hendbollin. Më ka këshilluar gjithmonë se si duhet të organizohet klubi. Gjithmonë e kam dëgjuar me korrëshje, e kam pyet çdo herë, e kam thirr, jemi konsultuar. Edhe unë i shprej ngushëllime familjes, së ngushtë e tij dhe të gjithë hembollësve, se dhe të gjithë qytetit Ferizajit. Edhe profesori dhe trajneri i hendbollit Ismet Jupa thotë se është humbje e madhe për sportin e Ferizajt vdekja e Sheqer Shllakut. Ai thotë se kontributi i tij si në sport ashtu edhe në arsim ka qenë jashtëzakonisht i madh. Unë fillimisht tham që mu po se po, por edhe opinionin sportdash dhe mësim dhënësit edhe nëzënësit e tina, kjo humbje e Sheqerit i ka godit. Unë e kum njoft ma për afrin, sidomos kur kemi punu së bashku në gjimnaz, se u ka një veçant Sheqeri, sa i përket në mësimdhënies tina, se ka qenë specifik, ka qenë një njeri që ka dasht punën, ka qenë një njeri i përpik në punën e tina, edhe ajo në asnjë moment kur sos mbrop prej punës tina. Ka qenë i dashëm për nëzënësit e tina, ka qenë një sportist ajo kohën kur ka qenë Sheqeri në kulmin e karierës tina sportive. Unë më ju thonë drejtën e kom njoftë në përmes shtypit, po kështu nuk kom pas rast me njoftë, ka qenë një sportisti gjithanshëm, pas gjithës kontributin e vetë ka dhonë si sportist në lamin e hendbollit, por edhe në futbol ka qenë një lojtari futbollit që ka mbrojt fillimisht në Pejë, këtu në Ferizaj, sigurisht edhe këtu s'kam bashkë dhona sakta. Mirë po, t'ju them drejtën kështu Sheqeri, kalon mrapa një karierë të pasur edhe si mësimdhënës, edhe si sportist, sidomos në lamien e hendbollit, ka kontribu me njëherë si lojtar, që gjeneratat e reja e kanë pasur si idole dhe shumë prej tyne dhe ndoshta kanë pasur si nxitje për mu marrë me sportin e hendbollit. Më pastaj kontributin e tij ka dhënë mas karrierës aktive që po thojmë kështu, edhe si treneri i hendbollit, ka një karrierë të pasur edhe ka pasur edhe rezultate në udhëheqjen e ekipeve. Puna si trener, nështë asë kisha me thonë shumë sa ka qenë si lojtar i madh i hendbollit, është prej Ferizajt, ka qenë lojtar, një prej lojtarve të parë që ka lujt për stacionin e Kosovës, ato vitet e 60-ta, kur
kemi pas disa ndeshje miqësore me shtetet e arabe dhe shtetet tjera. Kështu që është një humbje e madhe për Ferizajin edhe për sportin edhe për arsimin e Ferizajit. Televizioni Liria ka shkëputur një pjesë të intervistës dhënë nga tashmë Indjeri Sheqershllaku, që kishte dhënë për Televizionin Liria në vitin 2006, ku kishte folur për karrierën e tij si sportist. Sportist e kam filluar dikur në klasën e 3 të shkollës mesme të artit në Pej, ku luajshim shkollat e mesme në mesveti. Ishte si një lloj turniri. Aty, si më thonë, ndoshta në çpiki një ish trener i ish budëshnosit të PES, edhe me njerë murë për me mbrojt në futbol. Edhe në ato servitet u dëshmova që shumë herë isha kokëfort dhe fanatik në servitje në punë. Unë me 175 cm me mbrojt futbol është diçka gjatësia shumë e vogël. Bashkë për atë e disha këtë mangësi edhe fillova me stërvit me kanap. Në dy shokë në mojshin kanapin anësh në nalësit e kranorit edhe të trenerin a gjukit topin herën aton, herën këtë ton përmi kanap me shku. Mi po si përmendë pak pa pak une një qi, fanatik, dëshira për me prosperiru, një ditë mora një tel me gjemba. Edhe kur pa trenerit, tha e në vetit, tha shka përdo me bu. Tha shë, jo që kështu, të me stërvit. Dy shok e majshin këtë telin, mirë po e ullëshin. Edhe një moment, unë e tha shërë, tha shë, ngoni, me bu, me ullë, tha shë, ma ju një mirë. Edhe në këtë mënyrë, unë e kam fitu në lësin, që me siguri ka qenë kompenzim i madhë, sidomos ma vonë në karjerën time si portier i futbolit. Po që unë në të njëtën ku që ishë në Pej, edhe mbrosha dhe handball. Po tash, në përgjësi, në futbol është shumë pak ma fështirë, të mbrosë e gola është ma e madhe, shumë. Mirë po, në anën tjetër, në handball, shpejtësia e lunë rolin vendimtar, reflekse. Kështë që për mu, ndoshta ka qenë e një lojtë, si në futbol, ashtu si dhe në handball. Kryesorja, në qofë se nuk punohet, rezultatet sundin me u arrit kursësi. Indjeri Sheqershllaku varos sot pas dite në varezat e qytetit në Ferizaj.